Unë të falenderoj për buxhetin më të madh të këtyre 3 dekadave, një buxhet që me rritje 2.12%, ku edhe prodhimi brendshëm bruto u rrit 4%, ku investimet në rritjen e burimeve njerëzore, që janë shumë të rëndësishme, dhe investimet në funksion të mbrojtjes, janë goxha të mëdha. Por unë të përgëzoj edhe për samitin e NATO-s, kjo tregon stabilitetin e Shqipërisë në Ballkanin Perëndimor, në gjithë komponentët e sigurisë. Por du t'i them edhe këtyre zotrive të opozitës, shiko, NATO Shqipërinë e futën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneri jonë strategjik. Ju do njiheni vetëm për një të keqe të madhe që i bëhet ushtrisë shqiptare, që do njiheni si qeveria që e dogjët, e shkatrrut ushtrinë shqiptare dhe e çut në degradimin më të madh. Dhe nëse sot jemi në këto kapacitete është fal punës të madhe të kësaj dekade, që ne kemi bërë për ushtrinë shqiptare, dhe du të falenderoj pa mas, du të kujtoj edhe buxhetin e NATO-s që këta në atë kohë bënin, ku futshin, përfshinin edhe pagat e ish ushtarakëve në rezervë. Për të plotësu pjesën e buxhetit NATO-s, në atë kohë përfshinin edhe pagat e ish ushtarakëve. Pra, është për të ardhur keq se si trajtojnë gjërat dhe si dalin, por asnjë nga populli shqiptar nuk mund të harroj kur degradimin dhe shkatrimin e ushtrisë shqiptare pikërisht nga këta. Dhe sot flasin me terma të pa imagjinueshme, ku unë them që nëse ka ndonjëherë stabilitet apo një ushtri me të vërtetë që është më e veçanta në Ballkanin Perëndimor ushtria shqiptare, unë do t'ju falenderoj pafund, pa mas, ku për herë të parë edhe mas 3 dekadave vazhdon edhe prodhimi i armatimeve i municioneve ushtarake, dhe kjo është një nismë shumë e mirë. Megjithatë, këta e kanë zakon, përbalin gjithçka, këto e ngrejnë llumin, mbulojnë gjithçka, por harrojnë se bëmat e tyre, se çaj kanë bërë kësaj ushtrie, edhe këtyre njerëzve. Faleminderit. Faleminderit zoti Male. Po, zoti Balliu edhe një zoti ministër, keni një problem. Unë base jam gabim. Por, ma thoni ju, kjo që lexojmë këtu thot, Ministria e Mbrojtjes. Ju jeni Ministri i Mbrojtjes? Mbani përgjegjësi. Tu thot Ministria e Mbrojtjes. Reparti ushtarak numër 3001 Tiranë. Shpenzim për rritjen e AQT-s, mjete dhe pajisje të tjera teknike. Timak Defense 6.8 milion euro. Data 28/10/2025. Ministria e Mbrojtjes pra. Po tenderi keni bërë publik ju, tani edhe njerë. Ju thatë, unë s'bëj tendera. Është ministria jote, zotri. Dhe ministria jote ja ka dhënë këti shokut ngush kryeministrit, që shkoj dhe është në tim në gjithë Afrikën për afera korruptive, Ron Gjefet, dhe ti jep Ministrinë e Mbrojtjes, i jep armatimin. A do i prodhosh armët ti me Ron Gjefet? Do t'i prodhosh armët me Ron Gjefet, do i prodhosh? Që e bden 450 euro kompanin. Unë këtë të tregova, ti nëse do ishe interesuar, nëse ti do ishe interesuar që të bëje diçka, si thua, për shtetin, hajde të mbështesim gjithë, hajde të bashkohemi gjithë, por ti të paktën do thosh orë një sekond, ç'është kjo kontratë 450 euro dhe ne jep kemi 6 milion euro drona këtij? Si ka mundësi? Unë këtë ju pyetja ju. Ju thatë që Ministria e Mbrojtjes nuk merret me tendera. Këtu që e keni bërë ju publike vetë, si shtoni ju, e keni bërë publike ne. A thatë e keni bërë publike? Po pra, publike e keni Ministria e Mbrojtjes. E dyta, folët për portet dhe aeroportet. I ketë gjitha në hetim, zotri. Ato pilotët ku do i mësojnë? Të aeroporti i Vlorës? Atje do mësojnë. E shikoni që po pezullohet. Porti i Durrësit që flasim ne. Fal. Porti i Durrësit. Tani mos dërprit aty se po tjetë për dërpritu si bie rradha me fol njeriu. Tani pjesën e portit të Durrësit. Porti i Durrësit nuk ta përmendim ne, që është një pikë nevralgjike, që është çështje e sigurisë kombëtare. Portin e Durrësit dhe aeroportet nuk ti përmendim ne, zotri, se dje ishte një zonjë tjetër, ishte një zonjë aty që na thoshte bashkë me kolegët e tu që Shqipëria është më e sigurta dhe mund në aeroport 10 minuta pasi u largu nga këtu bëhet atentati rradhës mafios. Tani edhe ju po vini këtu për të bërë propagandë,
për të bërë zhurmë, dhe kur ne ju tregojmë dokumentat, në qoftë se një nga këto dokumenta nuk është i vërtet, unë të riqem, ju bini dakord, një minutë, ju bini dakord që është normale që një kompani fiktive, pa buxhetin e mjaftueshëm, të marri tendra miliona euro, se ju keni ardhur për të kërkuar buxhet, për çfarë ju japin buxhetin neve ju, kur ju ja çoni ROIF-et e kompanie shok, të cilët si kanë kapacitetet për ta bërë, se prandaj e ka buxhetin 35.000 euro. Dhe VKM-ja e Lubi Ballukut ta kërkon që ta ketë 15 milion euro. 15 milion euro me 35.000 euro është njësoj, dhe tjetra, përmendët këtu të kaluarën. Po, zotëri, mund ta përmendni gjithë ditën të kaluarën. Këto shifra që flisni sot ju, se ne jemi me NATO, ne po plotsojmë NATO, ne po bëjmë NATO, ne po bëjmë NATO. NATO nuk e futët ju. NATO e futi qeveria e Partisë Demokratike. T'ju vi mirë, t'ju vi keq. Qeveria e Partisë Demokratike. T'ju vi mirë, t'ju vi keq. E futi qeveria e Partisë Demokratike, për të cilat, se keni ish ministrat mbrojtjes tu, ja ku i ke Zorin Xhaçka, duhet të plotësosh një sëri kriteresh që të futesh NATO. Se ti tash i mëshin gjithë në rrugë. Dhe ato kritere lidhen edhe me sigurinë, lidhen edhe me kapacitetet, lidhen edhe me arsimin që sot e ke 6 mesataren, ndërkohë që në kohën tonë ka qenë shumë herë më lart, që është i realitet që se mon do të se e ke në raport të bërë nga Ministria e Mbrojtjes. Jo, e pra arsimi ushtarak. Po, arsimi ushtarak. Dhe e kenë raportin e bërë nga Ministria e Mbrojtjes. Unë ju asjell edhe atë, por unë isha realisht me idenë që do bëhet një diskutim, që hajde të flasim që një kompanie që nuk plotëson kriteret minimale, as ato që keni caktuar ju në VKM, se dhe 15 milion euro është prapë pak që keni caktuar në VKM, jo, po Balluku, një minutë ta mbaroj ju, Balluku, dhe thash, hajde po ju a tregoj këtë që thoni të akord, ta shikojmë që si ka mundësi që i merr kjo kompani, dhe pse i merr gjitha kjo kompani. Ju thatë se kishim hallin e uniformave, edhe njerë, jepja një kujtë të doni. Tendrat plotësohen sipas kritereve. Unë i përfshihem kritereve. Më intereson fare. Mos më intereson fare. Jo, siç e kanë të palishme ndërkombëtarët. Edhe një herë. Jo, edhe një herë. Jo, shpifje mos bëj zotri. Shpifje mos bëj, unë po të them. Ti jepja Zoti ministër, ja 1 minutë, sa ta mbaroj dhe vazhdoni. Zotri, ti mos e di gjë nga Franca, Arieta Puca. Ora, shqiptare është Arieta Puca, është kompani shqiptare është. Arieta Puca që të ka lidhur kontratën ty, është kompani shqiptare. Çfarë huaj po më thua mu? Ka ardhi Velio mos të duket gjë francez ty? Cilës kompani tuaj ja ke dhënë mua? Që më vlet mua për kompani. Ti jepja kompanisë kujdoj, unë po të them, të plotësoj kriteret. Kriteret që ke caktuar në VKM, Belinda Balluku nuk ti plotëson, se e ka kontratën me një kompani që është 35.000 euro. Dhe jo, një minutë, dhe portet që diskutuam. Porti i Durrësit o zotri, që është sot në hetim për aferat shumë të trafiku drogës. A nuk keni ju interesi një pikë nevralgjike aeroporti? A nuk ka rënë siguria në aeroport kur bëhet atentati në mes të ditës? A nuk mbrohet nga ushtria? A nuk mbrohet nga forca speciale? A nuk mbrohet nga inteligjenca? Për këto po flasim ne. Ja ta dëgjojmë hajde na thoni unë, nëse unë jam gabim, unë tërhiqem zotri, se kam problem. Po unë flas me fakte. Zoti Balliu thuaj, këtu je gabim se kjo kontratë është e pavërtetë. Dhe unë tërhiqem dhe të kërkoj ndjesë. Ja ta dëgjojmë zoti Balliu tash. Ta dëgjojmë ministrin. Po ministër, fjala për ju. Faleminderit zoti kryetar, faleminderit zoti Balliu se po në rrëfimin tuaj, pavarësisht se ishte pak i gjatë, por riktheni në sensin e një bashkëveprimi dhe një konsensusi kombëtar për çështjet e mbrojtjes. Unë nuk thash që Ministria e Mbrojtjes nuk bën gara publike, unë thash që unë nuk bëj gara publike. Ministria e Mbrojtjes e ka për detyrë, për shkrim pune dhe mirë bën që bën gara publike. Për sa i përket VKM-ve, VKM-t nuk janë një instrument nominal i nderuar. VKM-t janë vendime të Këshillit të Ministrave, të rakorduara, të vlerësuara dhe të bëra publike. Për sa i përket transparencës së këtyre kontratave, janë tërësisht të disponueshme dhe ju i referironi shifrave të thesarit, shifra publike. Unë nuk kam asnjë merak për sa i përket elementeve publik të këtyre kontratave. Patjetër që ka edhe element operacional që lidhen me ushtrimin e kapaciteteve të forcave të armatosura dhe jam krejt i gatshëm, ndoshta edhe një mbledhje të mbyllur, të klasifikuar, nuk e di a dispononi certifikat sigurie, me siguri po.
dhe jam krejt i gatshëm që edhe në rrethana të mbyllura larg medjave të mund të jap llogari, madje ju ftoj në datën 19 të vim të inaugurojmë së bashku uzinën e autotraktorëve ku do prodhohen mjetet e emergjencave civile dhe mjetet e blinduara sekundër dhe mjetet taktike. Kaq të nevojshme prej dekadash. Për sa i përket arsimit, mund t'ju vë në dispozicion shifra të këtij viti. Kemi pasur në Akademinë e Forcave të Armatosura për vetëm 80 vende 1413 aplikime. Është ndoshta niveli më i lartë i raportit aplikim, niveli më selektiv i raportit aplikim-rekrutim. Notat mesatare nuk janë ato që thatë ju. Mua më rezulton që ne po rekrutojmë nxënës që dalin me maturë 9.5 dhe patjetër me një mesatare totale më të madhe se sa 7.9. Po krijojmë institucione të arsimit të lartë të cilat duhet të jenë instrumente krenarie kombëtare dhe edhe një herë ju ftoj gjithashtu që në çeljen e radhës të vitit akademik pse jo të mbani fjalën e rastit siç u takon si një antar i nderuar i këtij komisioni shumë të rëndësishëm. Kështu që këto kisha për të thënë, për sa i përket a jam unë i gatshëm edhe një herë të shprehem dhe të jap llogari për të gjitha funksionet publike që kam pasur në të kaluar, jo vetëm krejt i gatshëm, po krejtësisht në dispozicionin nderuar, nëse keni fakte të tjera, ka organe ky vend, ka institucione ky vend ku mund të shprehni të gjitha narrativat që juve synoni, po kjo narrativ nuk besoj se duhet të mbizotroj, sidomos në këtë tryezë, e cila duhet jetë një tryezë konsensusi kombëtar, po flasim për mbrojtjen, për sigurinë, patjetër që Shqipëria është krenare që e keni antarësuar në NATO dhe patjetër që edhe ju duhet jeni krenar që ne po ringrem industrinë ushtarake për të pasur një summit të NATO-s totalisht në respekt të gjitha normave të sigurisë. Ju faleminderit kryetar. Një minut. Faleminderit zot, po një minut, po. Zoti Balliu nuk morët përgjigje për diçka, si është puna? Po, për këtë çështje. Edhe një herë, unë ju pyeta për këtë. Ju, Ministria e Mbrojtjes, ju shqetëson ky fakt që ky tender ju mund mos ta dini fare që është bërë tenderi. Unë po them që ju s'dini asgjë. Po bi dakord unë me ju me çdo gjë. Tani, unë jam shumë i informuar. Atëherë dakord, pra unë po them. Ja një sekond. Unë ju thatë që këto janë procedura, janë kështu. Dakord. Po bi dakord me çfarë thoni ju. Tani, ju si Ministri i Mbrojtjes, është bërë ky tender në këtë ministri. Ka rezultuar nga hetime. Se këtu është bërë tenderi që është transparent. Po se çfarë është ky që e ka marrë, nuk është transparent. Transparencën ta kam sjellur unë. Po deshet, unë ju a jap, ta merrni me vete, ta hetoni, ju jeni ministër i mbrojtjes, dhe të shikoni që si ka mundësi që e ka marrë kjo kompani. Çfarë kriterësh plotson? Se qartazi buxhetin jo. Qartazi ka një pikë pyetje të madhe që shitet për 450 euro, dhe pastaj hajde ta diskutojmë përsëri me dyert mbyllura dhe tapura, po ky është tender publik. Ju keni tendera sekret, ato do të diskutojmë me dyert mbyllura. Okej. Për këtë. Po, zoti ministër. Kam përshtypjen se deputeti i nderuar i referohet vlerave të kapitalit kur kompanitë themelohen dhe regjistrohen në QKB dhe këto vlera patjetër që janë modeste, sepse janë modeste edhe për kompani shumë miliardëshe dhe kjo ndodh në mbar botën dhe jo vetëm në Republikën e Shqipërisë. Dhe kjo nuk duhet fare të na shokojë sepse ka të bëjë me vlerën e kapitalit themeltar të një kompanie të sapo krijuar, e cila nuk duhet të paragjykojë si vlerë kapacitetet financiare të kompanive bashkëthemeluese, të cilat në rastin konkret janë Kajo dhe një kompani private. Për sa i përket transaksioneve mes aksionerëve, këto janë të drejta të sankcionuara në kod civil, në të drejtën tregtare shqiptare të mirë sankcionuara dhe nuk shoh asnjë vend për shqetësim apo arsye për pikpyetje nga momenti që këto janë të mirë sankcionuara në ligjet e Republikës së Shqipërisë. Nëse juve keni element konkret, dyshimi, spekulimesh, shqetësime që ju vinë nga taksapaguesit shqiptar, patjetër që jam krejt i gatshëm në një seancë që mund ta konsideroni për raportime lidhur me industrinë, që jap sqarime të dedikuara dhe nëse keni dyshime që shkojnë përtej kufirit të drejtës civile në të drejtën penale, organet patjetër që aty janë. Faleminderit. Jo ta dha përgjigjen. Jo, nuk pa dha përgjigjen, biles dhe shtrëmboi informacionin. VKM-ja që ju i referoheni nuk është për buxhetin e themelimit. Për shkak se krijohet nga një kompani shtetërore që e keni themeluar ju, që është Kajo, dhe një kompani private tjetër, këto dy kompani do të krijojnë
një kompani të tretë, që është kompania Timac Defense, për shembull, janë kriju 3 të tilla. Sipas VKM-s tuaj, jo vetëm që buxheti nuk është për kompaninë që po themelohet, por dhe kompania që do bashkë veprojë dhe do bashkë themelojë. Jo, që do bashkë themelojë me Kajon. Këtë kompani ka një buxhet të caktuar që duhet ketë, të cilën këto kompani nuk e plotësojnë. Dhe ajo që ju thash për bashkëveprimin dhe kontratën, e vërtetë është ajo, ka hapësira ligjore që këto t'i bëjnë. Unë ju thash, ju duket normale që një njeri t'i japi një personi 50% kompanisë vet, ndërkohë që ajo kompani ka miliona euro xhiro vjetore dhe ta shesi për 450 euro. Mua nuk më duket normale dhe ngrihet një alarm aq më tepër kur personi që e ka bler është aktualisht në hetim. E kuptuam, zoti Balliu, edhe besoj se edhe ministri dha qartë përgjigjen ku qëndron ajo. Nëse ja u tha dhe ministri, nëse edhe një herë, pra sigurisht keni të drejtë ta çoni ku doni, por nëse ky komision do sqarime më të imta